Kryetari i KZAZ-s së numër 47, Anton Preka, i denoncoi shkelje të pretenduara gjatë procesit zgjedhor të ditës së diel më 14 maj në bashkinë Elbasanit. Në një deklaratë përfaqësues i koalicionit Bashk Fitojmë, ai tha se në disa qendra votimi janë dërguar pajisje elektronike të votimit dhe numrimit pa vulë sigurie. Nga komisionet e qendrave të votimit janë dorëzuar në KZAZ-n numër 47 72 pajisje elektronike të votimit dhe numrimit pa vulë sigurie. Shkelje kjo e pasqyruar në përzërbal përkatëse dhe të dorëzuar në komisionet qendrore të zgjedhjeve. Kryetari i KZAZ-s numër 47 deklaroi se kur janë dorëzuar tabelat e rezultanteve dhe tabelat përmbledhëse në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, u është kërkuar që të plotësojnë tabela të tjera me rezultate të ndryshme, nga ato që pajisjet e votimit për qendrën e votimit të numër 2481 fraksion 1 dhe 2483. Ditën kur janë dorëzuar tabelat e rezultateve dhe tabelat përmbledhëse në KQZ, na është kërkuar prej tyre që të plotësojmë tabela të tjera me rezultate të ndryshme nga ato që pajisjet e votimit kanë printuar dhe përkatësisht për qendrën e votimit numër 2481 fraksion 1 dhe 2483. Pretendimi i tyre ka qenë se të dhënat e dorëzuara pranë tyre nuk kanë qenë këto që kemi certifikuar ne me vendim unanim nga komisioni jonë. Elbasani ishte një nga tre bashkitë ku aplikua identifikimi dhe votimi elektronik. Rezultatet e publikuara nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nxorrën fitues kandidatin e Partisë Socialiste Gledian Llatjan, i cili do të drejtojë bashkinë në një mandat të dytë.